Të nderuar miq mirëmbrëma, jemi në minutat e emisionit ton sportiv Adria Sport. Çdo fund vit, si çdo fushë të jetës, edhe në sport vjen me një bilanc arritjesh dhe mos arritjesh. Pikërisht ecuria e sportit dursak dhe atij shqiptar për gjatë vitit 2014, të cilin po e mbyllim, është dhe tema e diskutimit të këtij emisioni. Pikërisht për të diskutuar rreth kësaj teme, në studio kam të ftuar dy kolegët e mi gazetar, Lambi Kalço, mirëmbrëma Lambi. Mirëmbrëma. Dhe Leonida Musaj. Mirëmbrëma Leonida. Mirëmbrëma Monat. Atëherë Leonida, si do ta vlerësonit ecurinë e sportit dursak në përgjithësi për gjatë vitit 2014? Po në fakt, nëse do t'i bënim një rezume të përgjithshme të gjitha disiplinave të ndryshme të sportit të dursak në përgjithësi, mendoj se në disa disiplina ka patur suksese, po në disa të tjera ka qenë një ecuri jo shumë pozitive. Le të themi për skuadrën e Teutës, e cila është mban edhe peshën kryesore sepse qyteti mbahet paktën me futbollin, pastaj janë edhe disiplinat e tjera. Aty ku ishte pesha më e madhe pra dhe interesimi, ne kemi ecur me ecuri negative krahasuar me një vit më parë, ku Teuta zhvilloi një sezon të suksesshëm dhe ishte për të dyja objektivat, si për kampionat dhe për Kupën e Shqipërisë deri në javët e fundit të sezonit. Ndërkohë që këtë vit kemi një ecuritet negative për skuadrën e Teutës. Skuadra ka dalë nga të dy objektivat, qoftë për kampionat, qoftë për Kupën e Shqipërisë, apo edhe për nga Kupat e Europës. Tashmë pretendimi i saj vetëm është që të shpëtojë rënjes nga kategoria, pra të lërë dy ekipet që ka tashmë nën vete, siç është Apollonia dhe Elbasani. Ndërkohë që pjesa tjetër është për të parë gjatë pjesës së dytë sezonit, por gjithsesi unë nuk pres në një ecuri shumë pozitive, le të themi, për gjatë pjesës së dytë sezonit, sepse Teuta nuk ka se ku të shkojë më. Pra le ta themi që përsa i përket futbollit të rriturve, Teuta ka bërë një sezon të dështuar. Ndërsa kemi disiplinat e tjera, ose ne ngelemi te futbolli gjithashtu, skuadra e 17 vjeçarëve është shpallur kampione e dimrit, ndërkohë që edhe Teuta B, siç quhet Është risi që Dursi përfaqësohet në kampionatin kombëtar me dy skuadra, për herë të parë, me Teutën B dhe me si qytet, sepse si qark ne jemi përfaqësuar edhe me ekipet e tjera. Flasim si qytet. Në këtë vit është risi që Teuta përfaqësohet me dy skuadra. Pra, skuadra e dytë ka patur një ecuri më të mirë, le të themi, se sa skuadra e parë, e cila prej të cilës pritet shumë këtë sezon, sepse duke marrë parasysh 3-4 sezonet më pashme, ku skuadra ishte ndër skuadrat elita të futbollit shqiptar, dhe të gjithë prisin një Teut tashmë që pretendonte më në fund për një trofe, por nuk ka ndodhur kështu, sepse edhe pati zhbalancimin në skuadrë, pavarësisht se presidenti tentoi që të bënte një grup tjetër lojtarësh, dhe aty besoj se ishte edhe ajo prishja e ekuilibrave të skuadrës. Afrimet e lojtarëve, ndryrimet e trajnerëve bën që skuadra mos ecë në nivelet e kërkuara dhe të dalin nga çdo lloj objektivi. Pra, siç e përmenda edhe pak më parë, grup moshat janë shpallur kampionë të dimrit, ndërkohë që në basketbol paraqitja dinjitoze të rinjve të dursak në basketbol duke shpallur nën kampion të vendit, besoj se është një tjetër sukses. Të rinjve basketbolistë të dursak. Duke formuar një brez të talentuar basketbolistës që sot po përfaqësojnë dhe ekipin e parë të basketbolit. Sigurisht, ne kemi patur... Pikërisht ata djemë që vjetë donë në kampion, sot janë pjesë ekipit parë. Ne faktikisht kemi patur basketbol, kemi patur historinë në basketbolin shqiptarë. Pra skuadra e Teutës, si për meshkuj, për ashtu dhe për femra, për gjatë viteve para ardhës ka qenë një ndër skuadrat më të mira dhe konkuronte me dy ekipet e kryeqytetit, me Tiranën dhe Studentin, por ky vit nuk është se është në nivelet e kërkuara, por gjithsesi është ka lëvizje pozitive. Është pranueshme. Edhe një ndër lëvizjet më të që bën lajm vërtet do të thosha që këtë vit për herë të parë mbas shumë vitesh, siç e tha dhe ju, është formuar ekipi i basketbollit femrave. Pra, Dursi për vite e vite nuk ka pasur ekip femrash dhe sigurisht ka filluar me grup moshat e vogla, se është logjike që në një grup moshë të tillë do të filloj, por që e rëndësishme është që sot basketbolli në Durrës përfaqësohet edhe me femra. Do të për të vazhduar me ekipin e parë, unë besoj se edhe ekipi i parë Ka patur një fazë parë, ka bërë një paraqitje të mirë. Ka bërë një paraqitje të mirë, po tashmë do të thosh në kategorinë B, le ta them. Patjetër, patjetër. Por gjithsesi
kornizohet ose profilizohet tek një ecuri pozitive për gjatë pjesës së parë të sezonit. Gjithsesi ajo që do të jetë gjithë Liverpool është pikërisht faza finale çdo kampionate apo çdo sezoni, qoftë për futboll ashtu edhe për basketboll, voleboll, edhe për disiplinat e tjera, por megjithatë përveç se skuadrës së parë të ekipit të futbollit, të disiplinat e tjera besoj dhe kanë përshtypjen se kanë ecur në rrugën e duhur. Si do ta vlerësoni edhe voleballin meshkuj femra? Po ka patur një ecuri, le të themi, po pozitive. Sidomos djemtë. Djemtë, për djemtë kam fjalën, ka patur një ecuri pozitive. Një ecuri që jo mos harrojmë se vinë edhe mbas një viti pezullim. Patjetër, dhe kjo duhet marr parasysh edhe këto fakte, sepse nuk është se i bën mirë një skuadrë ndërkohë që del në kompeticioni për një sezon të tërë dhe del nga çdo lloj objektivash. Dhe luan le ta themi me brumin e vet. Pra janë të gjithë dursak që përfaqësojnë sot voleybollin e meshkujve në Durrës. Dhe të jesh mbas studentit, një ekip që të paktën për disa vite po dominon voleybollin e meshkujve në Shqipëri, nuk është pak. Faktikisht ky ekip i voleybollit të meshkujve kanë konkuruar edhe përveç të vitit që për arsyet që gjithashtu i dim, u pezullua nga kampionati ose më saktë u largua. Gjithashtu nga të gjitha aktivitetet. Nga të gjitha aktivitetet, por vitet e mëparshme skuadra e Teutës në ka rivalizuar me studentin, me Dinamon, kanë qenë tre ekipet më të mira. Po, ka qenë ekipet ndër ekipet më të mira dhe këtë vit ajo ka treguar se është ekip që nuk pranon të jetë në nivelet ulta, pra edhe pse ka qenë larg një sezon jashtë kompeticioneve, po përpiqet që të arrijë majat e këtij sporti. Për shkak të financave të dobta edhe vajzat nuk kanë qenë më në elitën e voleybollit femrave. Si do ta vlerësoni ecurinë e këtij ekipi? Ku sigurisht ka përpara skuadrat shumë të investuara, siç është UMB Voli apo Tirana. Faktikisht të çdo lloj sporti, çdo lloj discipline duhet të investosh, se pa investime nuk mund të kesh një sport elitar. Por vajzat e reja ato kanë bërë përpjekjet e tyre, por gjithsesi nuk mjafton sepse duhen prurje të reja dhe ne kemi parë që të gjitha skuadrat e çdo lloj discipline në botë pra shpenzojnë, investojnë edhe ngren infrastrukturën, pra është çështje leku, çështje investimesh gjithçka dhe prandaj edhe këto nuk fatkeqësisht Durrësit të paktën vitet e fundit po i mungojnë këto investime në lojrat me dorë, lojrat kolektive. Në fakt qyteti Durrësit është qytet i cili është pak i diferent dhe nuk është si janë qytetet e tjera. Ne kemi parë që bizotoni më pak sportdashës apo jo jam më pak sportdashës, janë shumë sportdashës, po janë pak menefreko si ti thon italian, sepse po çovim ekipet e tjera sponsorizohen apo biznesmenët e qyteteve të tjera sponsorizojnë dhe shpenzojnë për ekipet për çdo qytet të tyre, po të qytetet të tyre që të jenë të kenë një nivel të kënaqshëm. Jo, dhe shembujt nuk mungojnë. Kemi shumë qytete të vogla si në futboll apo në sportet e tjera që janë në elitën e disiplinave përkatëse. Ne kemi duhet të marrë shembull Kuksin, le të themi. Kuksi është një skuadër e cila është ndërtuar për vitesh faktikisht, po atëherë kur është dhëna e dora e fuqia përfundimtare, pra është 3-4 sezonet e fundit kur skuadra u ngjit në Superligën shqiptare, pra sot është kampione e dimrit dhe një ndër skuadrat që ka thyer të gjitha rekordet për sa i përket përfaqësimit kupat evropiane, përfaqësimit në arenat ndërkombëtare, se kjo rekordin e flamurtarit është konsideruar, po patjetër. Për tu vlerësuar. Ndërsa për sa i përket sporteve të rënda, mfal Leonila, doja të vazhdoja bisedën me Llambin. Kemi peshngritjen, mundjen që vërtet kanë pasur një ecuri shumë pozitive Llambi këtë vit. Sigurisht, po para se të kalojë te pjesa e peshngritjes dhe mundjes, duke bërë një bilans të përgjithshëm të atyre që sporti dursak prezantoi gjatë këtij viti, do të thosha se ka dy këndvështrime. Një këndvështrim është sasior, do të thonë që çfarë trofesh kemi pasur, çfarë rezultatesh konkrete kemi pasur, dhe një këndvështrim tjetër është cilësor që sa sporti Durrësit ka qenë konkurues, sa sporti Durrësit ka arritur të thithë spektatorin, sepse sportdashësi, sepse në radhë parë një nga indikatorët kryesorë të sportit është se sa ndiqet ai. Është pozitive vërtet. Dhe më vjen keq, domethënë vjen keq që ta them, po gjithmonë dhe më tepër spektatorët, sportdashësit po largohen nga shkallët e stadiumeve, po largohen nga shkallët e pallateve të sportit.
është një lajm i mirë që të paktën shikojtë ato fushat e sportit ku luajnë 17 vjeçarët, janë ato prindit që i ndjekin me pasion, ka njerëz që i ndjekin dhe duke parë në këtë këndvështrim do të thoshe që nuk mund të themi që ka qenë një vit cilësor për sportin në Durrës, por më tepër që ka sporte të cilat Durrësi ka pasur tradita. Ka pasur tradita të mrekullueshme, jo vetëm futbolli, po dhe noti apo sportet e tjera ku akoma ne nuk jemi në nivelet e dikurshme. Dhe kjo është për të ardhur keq, është për të ardhur keq. Në gjithë këtë histori një vjeçare të rezultateve të sportit Durrësit, unë një element shikoj pozitiv. Shikoj që për moshat, si në futboll, si në basketboll apo dhe sportet e tjera ka rezultate pozitive. Do më thënë, po prodhojnë talente dhe kjo është rëndësishme. Kjo është rëndësishme sepse vetëm kështu mund garantosh një të ardhme për sportin. Natyrisht nëse këto talente do të mbesin Durrës, pasi historia po tregon që talentet e vërtetë sportit dursak në fakt nuk i gjejmë Durrës, i gjejmë në ekipe tjera, duke filluar nga portieri Orges Shej apo dhe raste tjera, apo i gjejmë edhe jashtë vendit apo dhe në ekipe tjera siç është rasti i Vilës. Pra, shikojmë që talentet e Durrësit nuk po dhe lejo me drejtë ngriti një problem i cili ka të bëjë me sponsorizimin. Natyrisht që nuk mund të themi thjesht që sponsorizimi vjen nga menefergizmi ose nga indiferenca e dursakëve. Nuk është kjo. Për mendimin tim, ndoshta kam gabim, nuk është kjo. Sigurisht dursakët janë nga natyra indiferent ose më saktë janë pak të kulturuar, që gjërat i marrin më me seriozitet dhe duhet bësh shumë që t'i afrosh dursakët, sepse ishin këto dursak që vitën parë mbushnin shkallët e Nikodobanës, ishin këto dursak që mbushnin shkallët e pallatit sportit dhe që tash janë ftohtë. Pra, duhet që sportit të ketë cilësi, duhet që të investohet seriozisht që ti ta thithësh atë sportdarsin. Dhe në momentin që nuk ka një organizim perfekt të sporteve, në momentin që nuk ka një infrastrukturë serioze, në momentin që nuk ka njerëz serioz cilët të investojnë për sportin, natyrisht që dhe rezultatet do të mungojnë, natyrisht që dhe publiku do të largohet. Ju përmendët pastaj që mos kapim vetëm anët negative, rezultatet e sporteve të rënda po i quajmë si peshngritja që ka traditë në Durrës, peshngritja është një sport me tradita me një brest mrekullueshëm peshngritës, cilët natyrisht kanë lënë gjurmë në historinë e peshngritjes shqiptare, por më tepër si individ se sa si ekip. Si individ. Tashmë për herë të parë kemi edhe si ekip që është një lajm, dhe dikur edhe si ekip ka qenë konkurrencë e tjerëve. Po kampion jo. Kampion jo dhe ky është suksesi i vërtet i sportit dursak në peshngritje qoftë edhe në mundje, por nëse do ta shikojmë në përgjithësi do themi që kemi deficienca serioze. Kemi deficiencë, është e pafalshme një qytet port si Durrësi, një qytet me tradita si Durrësi, një qytet me mundësia ekonomike, një qytet i cili e don sportin. Durrësi është një qytet i cili e don sportin. Është një qytet ku dursakët tashmë i ketë ngulur para ekranave televizive për të parë kampionatin italian, kampionatin anglez, kampionatin spanjoll etj etj, në kohë që duhet t'i rikthehen edhe kampionatit shqiptar. Duhet, po kjo nuk bëhet me thirrje. Jo, është vërtet. Ti duhet të kesh rezultat, ti duhet të gjesh mënyrat si ta afrosh atë spektator dhe vetëm atëherë ai do të vi në shkallët e stadionit. Pra, unë e shikoj me dhimbje pjesën e sportit, se mos sportet e tilla si futbolli e përmenda jo kot notin, është tradita e Durrësit, kemi qenë kampionë absolut vite më parë. Një kohë që tashmë, dhe tashmë janë dhe kushtet. Shiko, nëse para viteve 90 kishe vetëm një pishin të Nikodovanës, dhe do të trajtoj pak çështjen e pishinës, tashmë ke mundësi edhe sportistët kanë mundësi dhe stërvitjen në pishina private, po themi, ose në ambjente tjera. Por, pyetja ime është, pse këto notarë në t'i qëjmë të këpishinat private ku duhet të paguajnë, pavarësisht me në event ku ka dashimirësi dhe i lejojnë, ku duhet të paguajnë dhe është kosto për to, është kosto për familjet e tyre, në i kohë që ti e ke vendin ku duhet bërë pishina dhe është për t'arë duke që bashkia Durrësit nuk ka investuar për të bërë ati një pishin, pse Durrësi mos ta kishte një pishin të mrekullueshme, a i mungojnë fondet për qyteti, shikoni se sa paguajnë taksa pagusi dursak, shikoni se sa para
ato derdhjet e Bushit në arkat e bashkisë apo dhe në arkat e institucioneve tjera. Shikoni se çfarë bën Porti i Durrësit, i cili është burimi kryesor i financimit për ekonominë, për disa aspekte të ekonomisë shqiptare apo për buxhetin e shtetit. Pse këto para hidhen në vende të caktuara dhe sigurisht bëhet mirë që hidhen dhe nuk hidhen atje ku duhet, nuk hidhen te kjo pishinë. Kemi 20 vjet që diskutojmë çështjen e pishinës. Kanë bërë rotacion pushtetet sipas shefit, kanë ardhur me rrallë kryetarët e bashkive dhe kanë premtuar, duke vazhduar edhe te rasti i fundit, që do ta bëjnë pishinën. Ku është pishina? Pse nuk bëhet pishina? Çfarë interesa fshihen mbas me kësaj pishine? Janë disa pyetje të cilat populli Durrësit do një përgjigje. Pse nuk po bëhet? Kësh mundësia jo vetëm bëhet pishina natyrore, por të bëhet një pishinë mbyllur dhe këto sportistë, këto talente që ka Durrësi të stërviten atje, apo ne i bëjmë vetëm gjërat atje ku duam të bëjmë, atje ku shikojmë që mund të ketë fitime, atje ku mund të shikojmë që mund të ketë gjëra të tjera dhe nuk i bëjmë atje ku fiton sporti Durrësi. Dhe këto pushtetarë duhet t'japin llogari para këtij populli që pse nuk e bën atë pishinë. Ka është bërë një legjend e vërtet dhe nuk kërkohen fonde po themi të jashtëzakonshme. Kërkohen fonde modeste për buxhetet që ka siç është Durrësi. Dhe është turp që e pishinë vazhdon të qëndrojë si moçal aty si një vend vendi bretkocëve dhe nuk bëhet një pishinë. Pushteti duhet divizor për atë që nuk po bën para këtij qyteti i cili kërkon një gjë shumë minimale. Kërkon një pishinë, pishinë. Sot po bën stadiume, u bë stadiumin e Elbasanit dhe nuk u bën Durrës, pa mos i hym dhe çështjeve tjera që kanë të bëjnë pikërisht me problemet që ka ky qytet. Dhe mendoj që në kurrizë të indiferencës që ka populli i Durrësit ose qytetarisë që ka populli i Durrësit, dikush po abuzon me këtë lloj qytetarie dhe kjo është gjendja që është sot e sportit dursak. Sigurisht, Lami, Leonida, për të vazhduar bisedën me disiplinat e tjera sportive, e prekëm edhe me Llambin që sportet elitare në Durrës kanë qenë paktën gjatë këtij viti peshngritja dhe mundja. Janë trofet që këta sportistë kanë sjellë në qytetin e tyre. Po përsa i përket sporteve të tjera, të cilët duket se kanë pothuajse po humbin në Leonida. Po, atletik, po, le të kapim pak, le të ngelemi pak. Sigurisht, po desha të prekja vetëm problem këtë të shaut. Ne kemi patur tre kampion absolut të cilët e kanë humbur shkëlqimin e tyre për gjatë këtyre 2-3 viteve të fundit. Dy mjeshtra të mëdhenj ndërkombëtar. Dy mjeshtra të mëdhenj, një është pikërisht Real de Durrësi, Durrësi historikisht ka qenë ka pas figurat kryesore të shahut me Fatos Muçën, me Real Dervishin, figura të jashtëzakonshme, edhe që është me fatkeqësi që po zvazhdohet kjo traditë. Është vërtet për të ardhur keq. Kemi dhe arritje, le ta themi Leonida, edhe në ping-pong. Janë arritje që i arrim me sforcë shumë, pasi edhe ping-pongu ka qenë tradit në Durrës. Gjithmonë kanë qenë sportist që i kanë dhënë Ky është një sport, një disiplinë shumë e dashur për çdo kënd, por është një disiplinë e cila po vjen gjithmonë edhe po venitet, sa po vjen edhe po venitet, nuk është bëhet Durrësi dhe në ping-pong me shumë sforcë, si që thash, por gjithsesi është e vërtet që janë sporte që po humbet interesi. Po humbet interesi, po për është çështje investimesh, nuk është çështje talentash, sepse talenti talente ka, është vërtet. Ky nuk është problem vetëm shqiptar. Shikoj, janë disa sporte cilat nuk kanë ndonjë, domethënë janë të ndërtuar në mënyrë tillë që nuk kanë ndonjë, po themi, tifozlëk të madhe, sepse vetë ambientet ku zhvillohen nuk e kanë këtë. Por janë sporte të cilat shteti, strukturat lokale i mbajnë, sepse janë sporte të cilat sigurisht nuk mund sjellin shumë spektator, por që sigurisht i bëjnë ato pjesë që ndjekin ose janë sporte të cilat duhen mbajtur. Unë po bëj një krahasim kështu, po themi, si një koncert Tallava për shembull, po bëj një krahasim me fushën e muzikës, mund sjellë aty në shesh, po themi, 5000 persona. Kuptonë? Një po themi orkestër simfonike mund sjelli shumë pak, por kjo s'do të thotë që ka më shumë vlera e muzikës tallavase se muzika simfonike, por kjo është një lloj muzike e cila do mbështetje sepse është elitare, ashtu si dhe një pjesë e sporteve si po themi ping-pongu apo sporte të tjera ka nevojë për mbështetje dhe mendoj që buxhetet e pushtetit vendor në Durrës nuk janë aq modeste sa nuk mund të mbajnë këto lloj sportesh apo t'i ndihmojnë, por shikoj një lloj indiferencë.
sepse, shiko, që të kontribosh për sportin duhet të duash, duhet të kesh të fortat e ndjenjë e qytetarisë, dhe natyrisht që shikoj që për sportet në përgjithësi ka pak mbështetje. Si shpjegohet, Lambi, këta njerëz, pasi përgjithësia është e shpërndar, fjala vjen, nuk e duan sportin, se është shumë e çuditshme që investohet më shumë fjala vjen për një spektakël se sa për sportin. Si është e vërteta? Nuk e duan sportin jo? Si e shpjegoni ju? Ka është vërtet interesante që ka disa shpjegime, po unë nuk do të thoshe që çështja e duan se duan, nuk është çështje dashurishe, sepse po pse hedhin shumë para fjala vjen për një spektakël, sepse hedhin para në një spektakël sepse në ai spektakli bën më shumë zhurmë, bën më shumë bujë. Por mos fol për probleme të tjera që s'do më i përmend këtu më natë se mund të hapim në një temë tjetër, por ka dhe gjëra të tjera që këto pushtetarët toni kanë qefti bëjnë këto gjëra me shumë bujë, shumë të mëdha, me shumë lek, por që kanë, si thot populli, dardha ka bishnë mbrapa. Leonida? Paka shumë ndajt një jetin mendim me Lambin. Janë sportet të cilat nuk i kushton njeriu rëndësi sepse janë sportet të cilat hanë vetëm një pjesë të tifozlikut, një pjesë shumë të vogël. Për shembull pingpongu ka një tifozëri të përcaktuar, jo të gjithë duan pingpongun. Nuk është sport në masë siç është le të themi boksi, po markot apo siç është basketbolli, voleybolli, siç është futbolli. Pingpongu është një sport elitar apo siç është tenisi. Për pingpongun ne kemi deficienca, fjala vjen edhe në atletik. Kemi edhe në shah, siç e tham. Po dakord. Ciklizëm. Po nuk është pothuajse nuk janë disiplina të një lloj ta mona, nuk mund të jesh tifoz ti siç je tifoz i Teutës, supozojmë, me një tifoz me një të një discipline ku përfaqësohet nga individ, supozojmë në not, thjesht je tifoz me X-in apo me Y-in, por nuk është se të ngjall ndonjë interes të mëtejshëm. Thjesht do ta shohësh kampion, nuk mua më bë përshtypje, supozojmë si gazetar sportiv të shikoj të ndjekësh një gar noti. Nuk më bë përshtypje aspas. Para viteve 90, ju besoj se nuk ka rëndësi, po ato aktivitete ishte ato. Këtu ktheheshin në festa. Po dakord. Ka dhe një logjikë që kjo ekonomia tregu ka sjellë diçka që kjo ekonomia tregut bën që të zhvillohen sportet të cilat janë më dashura për publikun, edhe që kanë dhe xhirojnë para. Kjo është ideja, domethënë ideja e përgjithshme. Por është detyra e institucioneve vendore që sportet që kanë tradita, unë nuk jam me idenë që ta promovojnë. Hajde të zhvillojmë gjitha llojet e sporteve shumë. Dakor, duhen zhvilluar, sepse një nga problemet e mëdha për rinin ton sot është që nuk merret me sport. Dhe ky fenomen sjell ato deficiencat që flasim, rinë ton më shumë i shikon tek sallat e kompjuterëve, duke vënë baste apo duke luajtur këtu për orë tëra, duke u shëndoshur dhe duke marr pak me sport, sepse në momentin që ti merresh me sport ti fillon ta duash sportin, dhe un kujtoj brezin tim, domethënë që sporti ishte pjesë e jetës tonë. Sporti ishte pjesë e edukimit ton, sporti ishte pjesë si të them, i asaj që një nga qëllimeve që ishin jetë, dhe natyrisht që sporti ka shumë gjëra të mira. Por është detyrë e pushtetit që të mbështesë sportet që kanë tradita, përmenda notin jo pa qëllim. Është sporti ku ne kemi tradita. Imagjinoni, jemi në Durrës, jemi në breg detit dhe nuk zhvillohet noti. Kuptoni? Unë nuk po them që në Durrës bëjmë ski se s'kemi bor, po në Durrës mos bësh, mos stimulosh notin, mos ndërtosh një pishinë, dhe ta bësh pishinë olimpike ta bësh, se i ke të gjitha mundësitë. Bësh një pishinë që nuk e ka një rajon. Unë nuk e di çfarë interesash kanë atë zonë, po është e turshme që ky qytet nuk ka një pishinë. Parametrave ndërkombëtar. Bën pallatet lavos, s'ka. Është për ta rënë keq. Leonida, pasi ju jeni i lidhur shumë edhe me futbollin, pasi ndiqni ekipin e parë të Teutës. E preket pak më parë faktin që Teuta edhe vjet në mbyllje të sezonit kaluar, le ta themi, doli nga objektivat, sidomos në ndeshjet e fundit, dhe hyri në këtë sezon, ndoshta edhe me pak pretendime për të qenë në zonën e Europës, por që ndodhet aty ku ndodhet. Gjithë e dimë që Teuta është jashtëzakonisht keq në renditje. Cili shikoni si shkakun kryesor për këto mosarritje të këtij klubi?
Në hardcore. Dakor, dakor. Janë disa komponente që kanë ndikuar negativisht në ecurinë e skuadrës së Teutës përgjatë këtij sezoni apo edhe fund sezonit të mëparshëm, kur skuadra doli nga objektivat, nga të paktën nga pjesëmarrja në Kupat e Evropës. Gjithsesi ajo është e falshme sepse edhe është e kuptueshme sepse dy skuadra do ngjiteshin ose më saktë do përfaqësonin në Shqipëri në kampionatin shqiptar në arenat ndërkombëtare. Pra shkoi Kuksi dhe Flamurtari. Dhe Flamurtari, e cila fitoi dhe Kupën e Shqipërisë. Ja ishin katër skuadra, pa nuk më përshtypet sepse doli vjet nga objektivi, sepse dy skuadra pra do shkojnë në Europë. Jo, janë të lidhura. Jo, janë të lidhura, dakord, dakord. Ndoshta edhe me mërkatën. Është e mundshme që mund të eliminoheshin në sekondat e fundit, mund të mbasësh edhe një finale dhe nuk do të thotë që s'ka rritur objektivat. Po për mendimin tim, nëse skuadra arrin deri në të tilla nivele, për mua është okay, sepse ka bërë një paraqitje të mirë. Unë kam ndjekur përgjatë sezonit të mbarshëm të Utën, Teuta. Një paraqitje të mirë që nuk arriti asnjë prej objektivave. Sigurisht, po. Paraqitja ka qenë shkëlqyer si në kampionatë, po ashtu edhe në Kupën e Shqipërisë. Kemi patur një curi të jashtëzakonshme, ku vetëm në momentet e fundit Teuta, për shkak të një përgatitje jo shumë të mirë të ndeshjes me Kuksin për Kupën e Shqipërisë, humbi atë momentin pra për të bërë hapin e madh dhe për të përfaqësuar kampionatin shqiptar në Europë. Humbi ritmin edhe në kampionat. Humbi ritmin pa aty fillon, por gjithsesi, për mendimin tim, sezoni i vjetshëm le të themi që u mbyll po këtë vit në muajin maj, për mua ka qenë një sezon i mirë sepse paraqitja e skuadrës ka qenë në nivele të larta. Erdhi mercato, si vlersoni mercaton e Teutës pastaj? Për të ardhur pastaj për kuptohet, nuk është kjo tema e diskutimit, dakor, dakor, për të prekur fenomenin edhe këtë pjesë, nuk kanë nuk është se kanë. Çfarë ndodhi me mercaton e Teutës? Si e vlersoni këtë mercato për gjatë këtij viti? Teuta pati një regres në mercato sepse skuadra largoi lojtarët e saj më të mirë, siç ishte Tefik Osmani, ishte Daniel Xhafa, shumë lojtarë të tjerë, ishte Hector Idriza, ishte lojtarët të niveleve të larta, ishte Vedat Muriqi, i cili është lojtar i shpresave, ka kaluar në kampionatin turk, pra kishim lojtarë të nivelit të lartë dhe prandaj edhe skuadra vazhdonte ecurinë pozitive për gjatë sezonit i cili u mbyll në muajin maj të këtij viti, se jemi akoma brenda vitit. Pastaj erdhën këto lojtarë të cilët këta mos kujtohet se kjo nuk kishte thjesht një mercato. Po çfarë ishte? Ishte një në momentet e fundit drejtuesit e klubit pant të Udhës pra që të formojnë një skuadër. Fillimisht u mendua se do formohesh një skuadër me lojtar dursak, pra le të themi me lojtar të rinj, me perspektivë të dalë nga ekipet e Teutës, pra nga grup moshat. Por edhe kjo tentativë në momentet e fundit duket sikur nuk u pëlqeu drejtuesve të klubit, të cilët një pjesën ndërmuese të tyre e larguan sërish, si për shembull siç është mesfushori Altin Hoxha, siç është sulmuesi i talentuar Ermir Rezi, i cili është një ndër lojtarët më të mirë të kategorisë parë, si quhet tashmë, kategoria poshtë Superligës. Pra ishte kategoria dytë. Po, ishte kategoria dytë, tashmë quhet kategoria parë dhe janë larguar këta lojtarë dhe kemi ofruar lojtarë të tjerë, por kemi ofruar jo lojtarë të kalibrit të nivelit mbi mesatar. Kemi ofruar lojtarë të nivelit nën mesatar. Kemi nuk dua ti përmas më emra sepse dikujt apo shumë kujt mund t'i preken interesat dhe mund të ketë atë mbetje, por gjithsesi pjesa ndërmuese e skuadrës së Teutës përveç se 3-4 nuk ka qenë nivelin që nuk janë lojtarë të nivelit nën mesatar dhe ky është edhe shkaku i cili e dërgoi Teutën pikërisht pra në vendin e 8 në kampionat tashmë që është mbyllur pjesa e parë e sezonit, pra dy fazat e para në kampionat, ndërkohë që nga Kupa e Shqipërisë eliminohen nga një skuadër e cila është në vendin e fundit, le të themi Apolonia e Fierit, një skuadër që nuk është në traditën e futbollit dursak apo dhe ecurisë pasi vjen nga kategoria e parë në superiore dhe eliminoi Teutën duke prerë rrugën në mes, madje edhe para kohe duke eliminuar nga Kupa e Shqipërisë. Por kjo ishte rëndësia, ishte domethënë që nuk kemi lojtarët e duhur. Presidenti Asambelliu ka paralajmëruar për një përforcim të skuadrës për gjatë pjesës së mbetur të sezonit, duke ndërhyrë në të tri repartet sipas deklaratës të tij. Por gjithsesi deri në këtë moment kemi mbetur vetëm në kuadrin e bisedimeve, pasi edhe emra konkret nuk kemi dhe jemi në pritje për në 2-3 javë të para pas vitit të ri, domethënë. Tani un
Unë ndjova argumentet e Leos, ka drejt në pjesë të argumentet, por unë mund them këte gjë që para se të filloj një kampenat, që para se të filloj, një sportdashësa, një gazetar, një analist, e di që në fillim se cilat dhe t'jenë skuadrat pretendente, cilat dhe t'jenë skuadrat që dhe jenë të mesit të aberës, e cilat dhe t'jenë skuadrat pse. Është, kampenati shqiptar është qështje investimi. Do më thënë, kampenati shqiptar nuk është më qështje traditash, qështje brezash, ku talentat të rriten, kalojnë në për këto ekipe që janë rritur, kontribuojnë i periud të gjatë, dhe më pas japin rezultate. Sot nuk është fare çuditshme që një ekip që vjen nga Içi mund të vijë nga kategoria parë, mjafton të gjejë një sponsor si puna, po themi, dikujt që Taçit, apo dikujt tjetër që hodhi atëherë një sasi të madhe, apo dikujt tjetër, mjafton të hedhë, pavarësisht se është ekip pa traditë, blen gjithë lojtarët e mirë dhe del kampion. Po nuk është kjo. Nuk është ky futbolli. Kjo faktikisht lamba se po të ndërpres, kjo ndodh në të gjitha gjithë botën, por nuk ndodh kështu si te ne. Pse? Sepse në gjithë botën, po marr kampionatin italian, dihet se cilat janë ekipet pretendente, sepse janë ekipe që kanë traditë dhe pavarësisht se kanë bërë mercato, bëjnë mercato 4-5 kokrat kryesore, kuptonë që e përvërsojnë ekipin. Dihet që në Itali është Juventusi, është Milani, është Interi, është Napoli, pra është një grup ekipesh që është Roma, është një grup ekipesh që dihen, në Spanjë pa diskutim që dihen, sepse është dueti Real-Barcelona, Atletico futet mes prishpun në kampionat, apo dhe në kampionatet, më ndryshe pak kampionati angles, pra këtu në Shqipëri nuk është çështja që transmetohet në talentet kalojnë në breza dhe ti din se çfarë do korrësh bon. Këtu është çështje investimi. Do me thënë, kampionatin shqiptar ndodhë kjo që nëse ti investon në kohën e durë, nëse ti investon sa duhet, atëre ti ke dhe rezultat. Nëse nuk investon, atëre nuk ke rezultat. Dhe që në fillim dje që kush do ishi pretendent, do ishte Korça, e cila ka vite që investon dhe investon fuqishëm, do ishte Kuksi, cili ka investuar, do ishte Partizani që investoj si vjetë dhe ka rezultat, dhe ishte Tirana që nga ajo që rezikonte, hodhi lek, parësi se është ekipi tradita, pa diskutim, dhe pretendon. Pra, që për para, Durrësi, jo se nuk investoj, sepse duhet të thëtë se Durrësi hynë të ato që ka vite që investojnë, ka vite që sponsori është i njëjtë, ka vite që kontribojnë maksimalisht, por elementet që u sollën këtë vit nuk ishin elementet në lartësinë e pretendentëve për titull, nuk ishin ato element cilët mund të garantonin një, natyrisht që pritej më shumë, ndoshta pritej që të ishin diku te, po themi, te vendi 5, 6, apo pse jo dhe i 4, por vështirtoi që Teuta që në fillim mund të ishte pretendente për, natyrisht pretendente më tepër, jo për titull, për zonën europiane, po që pak e vështirë zona europiane si vjet, sepse u blindu Skënderbeu, u blindu Tirana, u blindu Partizani, po këta flamurtarë që ke thjesht sepse është e vështirë, por duhet theksuar fakti që nuk është, mendoj që është kampionati shqiptar, ndoshta ky kampionat është nga më të mirët, por nga më të mirët është në aparencë, pasi pak punohet për talentet, për atë ecuri që një klub kërkon në vazhdimësie, që garanton ecuri në vazhdimësie. Sot mund t'i investosh, mund t'esh në elitë, nesër mund t'esh nga kategoria. Lambi, cilat janë, le ta themi, ngjarjet sportive që do të mbahen mend për vitin 2014 në rang kombëtar? Sigurisht që janë disa ngjarje sportive që do të mbahen mend, dhe natyrisht që pjesa e Luanit, si gjithmonë, është sporti i futbollit, pjesa e Luanit është ekipi ynë kombëtar, i cili për mendimin tim gjatë këtij viti ndoshta ka pasur ecurinë më të mirë në historinë e futbollit shqiptar. Ky është mendim personal. E nis nga disa arsye, rreth parë nis nga rezultatet, pavarësisht se ndodhe që ndodhi ndeshjen me Serbinë, humbe 3 pikë në tavolinë, apo dhe me Danimarkën ku mund kishe marrë 3 pikë, humbe, domethënë mungoja pjesa fatit, ashtu si që kishe fatin me Portugalinë, që edhe më të mos merre 3 pikë me Portugalinë, por unë nisem nga mënyra se si ka luajtur ekipi kombëtar. Mënyra si ka luajtur ekipi kombëtar ka qenë dinjitoze. Domethënë një ekip i cili luan me filozofi, i cili luan
mirë taktikisht, i cili ka një fizionomi, i cili ka rezultat, i cili ditë mbrohet, i cili ditët kundër sulmoj dhe të sulmoj në një ndeshje të caktuar. Pra, mendoj që Debiazi ka krijuar një ekip dinjitos, naturisht kjo ka disa arsye, ka dhe faktin që në futbolin në kombëtarin ton kanë ardhur talente që janë rritur në shkollat europiane, timi që janë rritur në ekipe europiane me tradita, janë zhvilluar në futbolin zviceran apo dhe në klubet të tjera të rëndësishme dhe naturisht që ajo që është mbjellur për fatin ton pokoret në ekipin ton përfaqësues. Ky mendoj se ka qenë suksesi kryesor i sportit shqiptar. Nëse këtë pyetje Monat do më bëje para disa muajve, do thosha që peshngritja ishte një nga pjesët më suksesshme, por me ato që ndodhën më pas, u kthye nga triumfu, u kthye në turp, sepse nga rezultatet cilat na krenuan në erën ndërkombëtare, rezultatet e dopingut pastaj i zhvlerësuan dhe i kaluan në minus, por gjithsesi fjala fundit ende nuk është thënë. Ja, shiko, se ne gjithmonë përpiqemi të justifikohemi, por kur tipet përgjigja në rastin e parë dhe për rastin e dytë, domethënë nuk është se ndryshon. Nuk është që ndryshon dhe ka diçka që nuk shkon, dhe duhet jemi jo se skemi traditën në peshkritje, por këto fenomene nuk e nderojnë sportin shqiptar. Pra, për mendimin tim, futbolli ka qenë kryesori. Sigurisht kemi pas rezultate dhe me sportet tjera, por unë nëse do vendose një stek, dhe steka e vërtetë është kjo, sa ne përballemi në arenën ndërkombëtare, kjo është puna. Sa ne përballemi me konkurentët tan në botë dhe them që ky ka qenë suksesi më i madh i sportit ton, pavarësisht se ky sukses ka nevojë për një kurorëzim me një kualifikim që natyrisht ka betejë të tjera përpara për ekipin ton kombëtar. Leonida, megjithëse jemi edhe tek tema e kombëtares, ekipi ynë e nisi këto eliminatore duke mundur një kop grupi, le ta themi. Për herë të parë Shqipëria mundi një skuadër e cila renditet e 6 e 7 në renditjen e FIFA-s. Pra nuk ka ndodhur më parë që ne të kemi këtë rezultat kaq pozitiv. Pavarësisht se u arrit një fushë kundërshtare, po edhe në Shqipëri ta kishim mundur, ishte vërtet një sukses për t'u admiruar. Rezultatet e tjera që kanë ardhur më pas, siç e tha dhe Vambi, besoni se kanë rritur ndjeshëm dhe vlerën e kartonit të këtyre futbollistëve. Po të marr vetëm një shembull, në shembullin e fundit nga shtypi mësohet se Cikalleshi nga 200.000 euro vlera e kartonit që u ble nga Kuksi, sot është 5 milion euro. Është normal. Për të kaluar edhe me shembuj tjerë, ka plot. Faktikisht lojtarët përveç se i promovojnë klubet ku luajnë, ajo shtysa, le të themi, trampolina kryesore është ekipi kombëtar për të gjithë lojtarët. Qoftë për lojtarët shqiptar apo edhe ata edhe për lojtarët e shteteve të tjera në botë. Kemi Kilin i cili është një ekip kombëtar i cili lojtarët e tij promovojnë pra përgjatë kampionateve botërore apo kompeticioneve të tjera të Amerikës Latine, po janë shumë skuadra siç Paraguay, Kili, Venezuela, skuadra ose shtete të cilat i promovojnë pikërisht në kampionatet në këto kampionate lojtarët e tyre. E njëjta gjë vlen edhe për lojtarët e ekipit tonë kombëtar. Pra ne kemi Andi Lilën, i cili është ka firmosur tashmë për ekipin e Parmës për 3.5 sezone, pra për 3 vite e gjysë do të jetë si lojtari i ekipit të Parmës, ndoshta skuadra e italiane e kampionatit italian nuk është në ditët e saj më të mira, por është në fund të tabelës së klasifikimit. Gjithsesi kjo për një lojtar të shqiptar Serie A ka qenë ëndër për çdo lojtar të botës, le të themi jo vetëm për lojtarët e ekipit tonë kombëtar. Janë 6 futbolistë bashkë me Lilën që luajnë Serie A. Nëse deri para pak vitesh ishte ëndër, sot kemi 6 futbolistë që luajnë në ndër kampionatet më të forta. Po fakti që këta lojtarë luajnë në kampionatet më të forta ka bërë edhe këtë kombëtare më të fortë. Mendoni se e ka rritur vlerën e kartonit e curia mirë e kësaj kombëtare, sidomos për gjatë këtij viti. Po patjetër. Faktikisht ne filluam mirë fushatën eliminatore duke mposhtur një duke mundur më sakt ose marr 3 pikë në ndaj një kundërshtari i cili edhe ekipet më elitare të botës do ta kishin do të mendoshin dy herë për të marrë një rezultat pozitiv në Portugali. Po, është fitoria
më e rëndësishme e sportit shqiptar e futbolit në të gjithë historinë e tij. Pse? Sigurisht që po të kthehemi në vite kemi fituar të Ballkaniadën, por të mposhtësh për më tepër në fushë tuaj një ekip si Portugalia me lojtar, domethënë të kalibrit botëror që luajnë ekipet më të mira, domethënë ky është kulmi i suksesit për ekipin tonë. Dhe natyrisht kjo tregon që ecurinë e këtij ekipi, por edhe një element që do të shtojë është dhe ky që ne kemi lojtar të mirë. Kemi lojtar që luajnë grupe europiane, por kemi lojtar që luajnë në ekipe modeste, prej ashto Jini fjalë Lorik, për lojtarët e kombëtarës. Lojtarët e kombëtarës, prej ashto Lorik Canën, prej ashto Berishën dhe ai po qëndron rezervë, prej ashto ne luajnë me ekipe modeste, por merita e Debiazit është që ka formuar grupin dhe grupi ka qenë i suksesshëm, sepse nëse do të shikosh me individualitete, nuk kemi lojtar që luajnë, po themi, pa themi me Chelsea, me Manchester United, me Milanin, apo me ekipe elitare. Dhe mendoj që një nga deklaratat e fundit të Biazit që lexoja sot ishte edhe ajo që është gjë shumë e mirë që lojtarët e ekipit tonë shkojnë me ekipe të mira, qoftë edhe Parma, pavarësisht se aktualisht ndodhet pozitë vështirë në kampionat italian, por mjafton që Lila shkon me një ekip të tillë, natyrisht që kjo ndikon në rritjen cilësore të tij si futbollist në radhë parë, por kuptohet që edhe kartoni është rritur, sepse këto rezultate mos harro se vërtet ke fituar me Portugalinë, por je mundur me vështirësi nga Italia, pavarësisht se ato e konsideruan një Itali B, po ato janë lojtarë që bëjnë rotacion, nuk ishte që kanë një diferencë të madhe, në kohë që në lojë kishe lojtarë cilat janë nga kryesorët seri sa. Por janë rezultate, mos harrojmë rezultate të tjera që ka arritur ekipi i kombëtar. Janë rezultate me Francën, imagjinoni të barazosh me Francën një ekip me lojtarë të jashtëzakonshëm. Pra, Debiazi ka krijuar një grup i cili për më tepër është i perspektivës pasi ka dhe lojtar të ri dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dallam vi thatë se kemi lojtar midis dy tre emrave që përmendët apo në një tjetër që nuk luajnë në ekipe elitare. Përmendët to klube të mëdha si Manchester City, Chelsea apo një tjetër. Kemi tre futbollistë që luajnë në Bundesligë. Mavraj, Mehaj, dhe tashti, le ta themi, në klubet e Bundesligës, pavarësisht se sigurisht edhe atje bëhet diferenca, ku dihet klubet të mëdha kush janë, Bayern, Dortmund apo një skuadër tjetër, dhe gjithsesi nuk është arritje kjo që tre futbollistë shqiptar luajnë në Bundesligë. Monad, nuk e diskutoj që gjë e shkëlqyer, është gjë e shkëlqyer që si kemi pasur më parë. Jo, kemi pasur tare, kemi pasur. Por jo ndoshta me këtë shtirje, por shiko, është gjë shumë e mirë sepse të luash në Bundesligë nuk është kollaje, sepse edhe ekipi i fundit i Bundesligës ka shumë nivel të lartë. Luash në Serie A është e rëndësishme, por ideja ime është kjo që në momentin që ne do kemi një grup lojtarësh, cilët luajnë ekipe të klasit botëror, atëherë mund të themi se kemi arritur atë hopin e madh cilësor. Por pavarësisht nga kjo situatë, fakti i Debiazi ka krijuar një grup dhe ky grup po funksionon, dhe në futbollin e sotëm grupi është shumë i rëndësishëm, natyrisht dhe individualitetet janë shumë të rëndësishme, por funksionimi i këtij grupi mendoj që është perfekt dhe nëse do të vazhdohet kështu, pse jo, shanset janë dhe për të kualifikuar. Unë kam përshtypjen, siç e tha Llambi, unë kam përshtypjen edhe unë sepse se skuadra, një skuadër e mirë mund të ecë vetëm për inicitë të një grupi të mirë cilësor, sepse po të jetë puna për lojtar, kokra lojtarësh, talente dhe lojtarë të cilët me emër, të cilët luajnë te Chelsea, Manchesteri apo Liverpooli, ka shumë skuadra e Serbisë, po shohim që skuadra e Serbisë nuk ka një grup dhe e kemi parë dhe ecurinë e saj. Po njëta gjë vlen edhe për skuadrën greke, cila dolin Portugali kampion e Europës. Lojtarët e Greqisë asë kohë luanin të gjithë për kampionatin grek me dy përjashtime. Një lojtar luante me Romën në kampionatin italian dhe pjesa tjetër që të gjithë të kampionatit grek. Por ai grupi, fryma e grupit pra çoi kampion e Europës Greqinë. Pra kam përshtypje se ne jemi në rrugën e durë sepse kemi të bëjmë me çështjen e grupit, me një ecuri të mirë në grup. Dhe edhe kokrat nuk mund të themi se nuk i kemi. Ne dy javë më parë UEFA shpalli listën e fundit të këtij viti për
për Champions League dhe 11-ja më e mirë e Champions League-s për ndeshjet e fundit ishte pikërisht Këlzen Gashi, sulmuesi i përfaqësuesës tonë, i cili luan për skuadrën e Bazelit në kampionatin zviceran. Janë tre shqiptar që luajnë për Bazelin. Është shumë e rëndësishme ndalemi te ky moment. E kualifikuar edhe në Champions. Është shumë e rëndësishme na ndalemi te ky moment. Unë përmend edhe pak më parë, domethënë, një nga arsyet e suksesit është sepse ti ke futbollistë që kanë ardhur nga domethënë janë rritur në klube europiane, janë rritur me kushte, janë rritur në një nivel trajnimi të lartë, dhe që të vinë kryesisht nga shkollat akademike të Zvicrës, të Gjermanisë apo vende tjera dhe ti ke përfituar këto, sepse çështja, pyetja që duhet bëjmë ne është kjo: sa prodhojmë ne si kampionat shqiptar? Sa prodhojmë ne futbollistë që jo vetëm të luajnë mirë kampionatin ton, por dhe të shkojnë jashtë. Rasti i Lilës është një shembull pozitiv, apo ndaj rasti tjetër. Edhe i Cikalleshit. Edhe i Cikalleshit. Edhe i Cikalleshit. Por duhet bëjmë pyetjen që duhet punuar shumë me akademi, duhet punuar shumë. Ne përdorim shumë fjalën akademia dhe kur ngjojmë kështu themi akademia është fjalë në fakt shumë e madhe. Po kur shikojmë në disa klube që me akademi kuptojnë që mbledh ca futbollist, vej trajner aty me shkollë pa shkollë dhe del, nuk është kjo akademia. Akademia është trajnimi mirë, akademia është infrastrukturë, akademia është logistikë, akademia është vizion, akademia është mbështetje materiale, pra janë shumë gjëra dhe mendoj që jemi shumë mrapa në këtë drejtim. Është e vërtet, por Leonida, ju e keni ndjekur, besoj që në Durrës ka filluar të bëhet një punë mirë edhe tek akademia e futbollit. Është e vërtet Monat, përgjatë këtij viti sidomos ka pasur vërtet ky vit një hop cilësor. Ka patur një hop cilësor, po patjetër, sepse është çështje investimi, e përmenda pak para dhe dhambi, po edhe unë gjithashtu që është çështje investimi dhe në këtë drejtim kam përshtypje se është bërë një përçapje, le të themi. Kemi ndërtuar një nuk po e quaj akademi, po një mini akademi e cila në të cilën bëj pjesë shumë. Për herë të parë stërviten moshat 6 vjeçare, nuk ka ndodhur jo vetëm në Durrës, por edhe në qytete tjera. Dhe kjo sigurisht është arritje. Janë pikërisht 15 ekipe me rreth 250 futbollistë që stërviten në këtë ose djem të rinj, të cilët luajnë futboll dhe janë të regjistruar në këtë akademi. Aty po bëhet një punë cilësore sepse unë shpesh herë e vizitoj dhe akademin, aty është drejtori teknik Ilir Biturku, i cili duhet falendëruar në emër të gjithë qytetit të Durrësit, pra që pa bërë një punë me një këmbgulje të jashtëzakonshme dhe së bashku me stafin e tij ka bërë një punë tepër të kënaqshme përgjatë këtij harku të shkurtër kohor që nga ekzistenca e kësaj akademie. Një pyetje kam unë, Leo, sepse këtu jemi të tre gazetarë dhe bëjmë pyetje me njëri tjetrin. Nga kjo akademie të UTS, nga kjo akademie të UTS, sa lojtarë janë sot në formacionin të UTS? Nuk po flas vetëm kjo akademie aktuale, por dhe nga kaluar. Përmend, sa e? Në formacionin bazë janë vetëm tre lojtarë, është pikërisht kapiteni Rizvani, i cili është portiri i skuadrës së të UTS, është qendërmbrojtësi Rustem Hoxha, një ndër liderët e mbrojtjes të UTS, është edhe Alfred Delialisi dhe Bledar Hor Domfal, janë katër emra, të cilët përfaqësojnë të paktën atë bërthamën e skuadrës së Teutës, por gjithsesi janë shumë lojtarë. Kjo është një shembull i mirë, pavarësisht se dy nga këto lojtarë, Zerizvani dhe Odo, kanë vite që militojnë, domethënë janë mund t'i quajmë veteran tani. Po, për moshën e tyre dhe kanë dhënë një goxha kontribut. Por mendoj që është pozitive. Do të kishte më shumë prurje ndoshta. Është pozitive sepse fakti që ne kemi rezultate pozitive me moshat e reja është një lajm i mirë. Por për shembull, unë ndjek në si edhe akademi ne flasim jo vetëm për futbollistët, por edhe për trajnerët, se Durrësi Durrësi ka prodhuar trajnerë. Un kam kënaqësi për shembull që shikoj që Gentian Begeja është aktualisht trajneri i Durrësit, sepse është një ish futbollist i suksesshëm, një produkt i futbollit dursak. Një produkt i futbollit dursak i cili gradualisht është marrë me moshat dhe tashmë ka qenë dhe më parë në drejtimin e Durrësit dhe herë mbas here i gjendet të ekipit në situata emergjence. Unë do të doje një ditë që
Ky Begeja mos ishte vetëm për situatat emergjente, por të kishte një jetë gjatësi më të madhe në drejtimin e ekipit. Ndoshta rezultatet nuk do vinin për herë, por nëse ai do të ishte një kohë shumë të gjatë, nëse të kishte, domethënë, edhe bashkëpunëtorët ishin nga kjo pjesë e produktit të Durrësit, natyrisht do ndjeje më tepër kënaqësi, sepse është mirë kur diçka e ke prodhuar vetë, domethënë është prodhim vendas, kjo është shumë e rëndësishme. Edhe du t'i mbajmë, sepse elemente realisht apo talente ka. Problemi është ju e tha dhe pak më parë, ne duhet të mësohemi t'i mbajmë këto talente. Se vetëm në këtë mënyrë mund të garantojmë të ardhmen e futbollit. Leonida, atëherë në përgjithësi, si do ta vlerësonit sportin shqiptar të suksesshëm apo jo për gjatë vitit 2014? Unë kam përshtypje se ky ka qenë viti i sukseseve për të gjitha disiplinat pak a shumë. Llambi e përmendi pak më përpara që u turpëruam në peshngritje, por gjithsesi ne i morëm ato medalje. Pavarësisht se çfarë ndodhi më prapa, sepse kjo ka ndodhur. Ti marrim prapë ato. Okej, le të marrim. Në qoftë se vërtetohet, ti marrim prapë, ai sukses është i pavlerë realisht. Llambi, si do ta vlerësoni në përgjithësi sportin shqiptar për gjatë vitit 2014, të suksesshëm apo jo? Për ashtu futbollin, që sigurisht ishte pjesa më e mire. Po e kam vështirë që të themi suksesshëm, më natë, sepse unë vej një balans, sepse që dreshosh diçka duhet ta përballesh me diçka, si puna ti boksierit që nëse ai nuk ka ndonjë kundërshtar, ai mund të jetë shumë i mirë, mund të themi është kampion, po kur i del ai tjetër që është më i fortë. Pra, nëse sportin tonë përballet me sportin evropian, unë kam vështirë që të gjej rezultate pozitive. Për ashtu futbollin, domethënë, e kam shumë të vështirë, sepse edhe në peshngritje ku doli probleme, ndoshta edhe në sporte tjera, po domethënë nuk jemi aty ku duhet. Nuk kemi për shumë arsye, ndoshta vëmendja është mund të jetë kjo që vëmendja kryesore është paratë, investimet shkojnë kryesisht te futbolli, kjo është çështja. Investimet shkojnë te futbolli dhe duke lënë mbas dore natyrisht që disiplina është shumë e rëndësishme. Po lihen hije. Lihen hije, domethënë duhen mbështetur këto talente të rit paktën. Për mendimin tim duhet të ketë një strategji, shumë e rëndësishme strategjia. Për shembull, dhe ministria që mbulon dhe sportet, dhe kulturët që mbulon dhe sportet, duhet të ketë një strategji, për shembull, dhe në shpërndarjen e fondeve, dhe në vizionin për qytetet përkatëse, për shembull, Durrësi, heqim pjesën e futbollit e tjerë, kë katra ditë, notit, ketë mbështetje me mundësitë që janë. Unë e di që është kapitalizëm dhe tashmë i është lënë biznesit privat iniciativë, por ka mundësi dhe shteti të përka sport, po themi në zona po themi veriore ku ka bor përka sporti i skive, diku tjetër mund të përkrahet një lloj sporti. Pra duhet të ketë një vizion që të mbështetë tradita dhe aty ku shikon që ke pasur më parë rezultate, atje investon, sepse rezultatet mund të vënojnë, po asnjëherë nuk mungojnë. Para se të kalojmë tek një ngjarje e madhe e këtij viti, siç ka qenë botërori, pasi është ngjarja më e madhe futbollistike për mbar botën, Leonida, për vitin 2015, sigurisht futbolli është ai që zë dhe pjesën më të madhe të çdo bisede apo të çdo vëmendje, qoftë edhe të pushtetit. Do të thoja që sa i takon kampionatit shqiptar, është momenti të ndalet edhe Skënderbeu, i cili ka dominuar për 4 vite radhazi. Do të ndalet në vitin e ardhshëm? Ka ardhur momenti? Ka ardhur momenti, kam përshtypjen. Dhe ajo është parë edhe gjatë fazës së parë, ne kemi parë një Skënderbe me 3 rival këtë vit. Është Tirana, është Partizani, është edhe Kuksi, i cili kryeson kampionatin ton për momentin dhe është shpallur kampioni. Aty është Skënderbeu. Okej, dakor, nuk ka problem, por Skënderbeu vitet. Pa ka arritur momenti që ky Skënderbe do të ndalet. Do të ndalet sepse ka 4 rival, të cilët ka 3 rival, të cilët po shkojnë kokë për kokë dhe janë rival. Nuk është thjesht çështje rivaliteti, sepse rival ka patur edhe gjatë viteve të mëparshme Skënderbeu. Ka qenë i dobët, le ta them. Nuk shoh Skënderbe këtë vit që po rivaliteti ka qenë i dobët. Këtë vit Tirana ka mundur Skënderbeu. Partizani në fazën e parë ka mundur Skënderbeu, po u rraf në Korçë.
fitojnë në Tiranë, mund në Korçë. Pra kemi në Skënderbeu syet devion, çedon gjatë rrugës, pra nuk është ai Skënderbe i cili vazhdonte marshimin gradualisht si një tank, siç ka qenë vitet e mëparshme. Po të thuash realitetin, Skënderbeu gjatë 2-3 viteve të fundit, rivalin më kryesor ka patur ekipin e Teutës. Nëse ju kujtohet dën javën e fundit Teuta ka qenë skuadra e cila rivalizonte vetëm Skënderbeun deri në fund të kampionatit, pavarësisht një dy sezone më parë, vetëm për ndeshjen e fundit të cilën me pak kujdes në ndeshjen e fundit në Kamz të në Tiranë, pra një sezon ishte një sezon dhe një sezon të mëparshëm ku skuadra u rendit vendin e tretë, por edhe sezoni i vjetshëm, pra skuadra e Utës deri në momentet e fundit, pra deri në 3-4 javët e fundit ka patur një suri të shkëlqyer dhe për mos të përmend faktin që përgjatë 15 javëve të para të Utës kryesonte kampionatin dhe kishte thyer të gjitha rekordet e saj si skuadër, duke fituar të gjitha ndeshjet dhe mos marrë asnjë në 9 ndeshje të para. Sa dakordohet Leo me këtë çështje, po për mendimin tim, domethënë ky është ndër kampionatet më të bukur të paktën 10 vjeçare të fundit. Faktikisht Llambi është edhe çështja e organizimit. Ne këtë vit kemi një kampionat me 10 skuadra dhe detyrimisht sa më pak skuadra pjesëmarrëse të jenë në një eveniment, aq më e fortë është konkurenca, aq më e fortë është edhe grinta. Edhe investimi ka qenë më i fuqishëm. Po patjetër, sepse janë disa ekipe që kanë bler lojtarë cilësorë, janë disa ekipe domethënë është Skënderbeu tradicionalisht, po i përmendëm është Tirana, është Partizani, është Kuksi e tjerë. Po ke Flamurtari Llami që është në vendet e poshtë, por gjithsesi ka bërë një investim të jashtëzakonshëm. Ka tre lojtarë të ekipit kombëtar. Po, kështu që si vjet ndryshe nga vitet e tjera ka konkurrencë, dhe ku ka konkurrencë ka dhe rezultate, ka dhe cilësi. Ka cilësi. Dhe si vjet është gara e hapur, si vjet nuk është çudi që kampion të kesh Kuksi, Tiranën apo Partizanin. Partizan pse edhe Korçën? Edhe Korça ka lojtar shumë mirë, nuk është çudi ta marrin prapë. Dhe po të shikosh dhe synimet që kanë Mercato, synojnë lojtar shumë të mirë, lojtar që dje kanë luajtur me ekipin tonë kombëtar, tashmë nga që nuk luajnë me ekipet ku janë, kërkojnë të rriqen kampionatin tonë, është logjike. Leonida, edhe çështja e investimeve në sport, por edhe në futboll, meqense jemi te kjo temë, është shumë e rëndësishme. Ky vit ishte dhe viti i ndërtimit i stadiumit të ri të parametrave bashkëkohor duke plotësuar të gjitha kriteret e UEFA-s. Mendoni se edhe në vitin 2015, të paktën nga sinjalet që kemi marrë nga qeveria, do të ketë të tjera zhvillime sa i takon ndërtimit të impianteve sportive? Faktikisht, kryeministri Rama në një deklaratë përshtyp përmendi faktin se gjatë të vitit 2015 do të kryen investimin në stadiumin Loro Boriçi të qytetit të Shkodrës, i cili do të jetë me parametra ndërkombëtare pra të vendosura nga institucionet më të larta të futbollit botëror. Pra do të jetë një investim, do të jetë stadiumi i dytë pas Elbasan Arerës ku ekipi kombëtar do t'i luajë ndeshjet dhe kam përshtypjen se ndeshja me Serbinë me shumë gjasa, nëse gjithçka do të ecin sipas parashikimeve, ndeshja e kthimit do të luhet në Loro Boriçi të Shkodrës. Ka përshtypje se ky shumë mirë është. Do të rriten investimet në 2015-ën se takon detyrimisht do të rriten investimet. Çdo gjë sepse u mbaruan ndryrjet në stadiumin Loro Boriçit, mendon se është mjaftueshëm pasi sigurisht edhe fondet. Unë mendoj që le do të pyesi edhe ministrin e financave të bëjë një bisedë para vesh se si janë fondet që japin një përgjigje të saktë. Nisën një deklaratë të kryeministit i cili vërtet është shprehur se do të rihabilitohet edhe stadiumi. Manat, ne këtu jemi mbledhur për sportin përgjithësi, po ajo pjesa që na dhe më shumë është Durrësia sepse përfaqësojmë dhe një qytet si Durrës. Për Durrësin momentalisht nuk ka sinjale se do të ndryhet. Unë te kjo pjesë nuk do ndajm se u bë investimin në Elbasan, u bën investimin në Shkodër, etj. Shumë mirë bëhet që bëhet dhe. Pyetja ime është këtu, çfarë investimi do bëhet qytetin tim? Pse ky investim madhor që u bën në Elbasan nuk u bën Durrës? Këtë pyetje kam të gjitha për ta bërë mund t'ia bëj kryetarit të Federatës Shqiptare të Futbollit. Mund t'ja bëj kryetarit të bashkisë Durrësit, mund t'ja bëj disa figurave në këtë qytet që pse ky stadium nuk u bën Durrës. Sepse nëse ky stadium do ishte bërë Durrës dhe nga pikpamja gjeografike, nga pikpamja sportive, nga pikpamja e zhvillimit, ishte qyteti më ideal për një stadium të tillë.
Nuk ishte, nuk kam asnjë gjë, ndjej mirë që edhe në Elbasan dhe në Shkodër bëhen. Por a ka gjë më fantastike një stadium i parametrave ndërkombëtare të jetë në Durrës, një qytet i cili ka portin, qytet i cili është afër kryeqytetit, një qytet i cili ka infrastrukturën fantastike për rreth stadiumit në këto bane. Afër aeroportit. Një qytet afër aeroportit. Si ka mundësi që një stadium i parametrave ndërkombëtare nuk bëhet në Durrës? Kjo është pyetja e madhe që nuk e bëj vetëm unë, po e bën çdo qytetar dursak. Çdo sportar është dorësak dhe dikush duhet t'japë përgjigje. Leonida, është vërtet kjo, po kjo është një çështje e vjetruar pak llambi që ja, faktikisht ka patur një iniciativë disa vite më parë për debat kjo çështje. Është vërtet që ka pasur debat. Kjo çështje nuk është. Por që duket e zauruar. Kjo çështje nuk është as pak e vjetruar. Nuk është as pak. Ka disa vite llambi që është folur për një çështje. Por është një çështje e cila duhet shikuar me kujdes sepse Durrësi e meriton. Ndoshta Durrësi, investimet e arshme. Durrësi e meriton në të gjitha pikpamje, jo vetëm në ato arsye që thash unë, arsye gjeografike, arsye e kontributit të qytetit, arsye të tjera. Por Durrësi është një kontribut i madh në buxhetin e shtetit. Është një qytet i cili kontribon shumë buxhetin e shtetit. Nëpërmjet portit të Durrësit janë të ardhurat kryesore dhe mos harrojmë që qyteti amortizohet përmes atij porti dhe qyteti fiton shumë pak nga të ardhurat që krijohen. Dhe pse mos të bëhen investime të kësaj natyre në Durrës është një pyetje e cilën dikush duhet të japë përgjigje. Duke filluar që nga kryeministri Rama. Në këtë studio ne nuk mund të japim përgjigje. Jo, ne nuk i japim përgjigje, por ne kemi detyrën qytetare. Kemi detyrën qytetare ta ngrejmë shqetësimin pasi pa kush guxon të ngrejë shqetësime të qytet. Është vërtet llambi. Dhe meqense jemi në fund të këtij emisioni, shkurtimisht e preka pak më parë, Botrori ishte ngjarja më e madhe futbollistike e këtij viti. Shkurtimisht, ishte Botrori më i mirë ky Leonida? A pikpamja cilësore? Mund ta themi këtë? Nuk mund t'i japi përcaktim të saktë nëse ishte më i mirë apo më pak më i mirë, sepse ka patur ishte i disati Botror ky që zhvillohesh dhe po që ka patur të papritura këtë mund ta them. Shumë pretendent u eliminuan para kohë, pati shumë surpriza gjatë rrugës deri në finalet të kampionatit botëror. Kam përshtypjen se mori skuadra trofeun e ngriti skuadra e cila e meritoi më shumë se të tjerat, sepse bëri një paraqitje më të mirë se skuadrat e tjera, pati një curi shumë herë më të mirë se skuadrat e tjera, pra pati një organizim edhe më të mirë se skuadrat e tjera, por nëse ishte botërori më i bukur apo më i miri, më cilësor i të gjithë botërorëve, këtë nuk kam një përgjigje të saktë për këtë. Llambi, një mendimi juaj. Shiko, jam dakord me Leon këtë sens më natë, që shumë vështirë që të bësh krasim, sepse që të thush është botërorë më mirë, du të krasosh me botërorë tjerë. Por çdo brez ka nostalgjinë e vetë dhe, për shembull, nuk mund të gjykosh futbolli që u luhet në kohën e Pelës me futbollin që luhet sot. Atëherë luhet i ngadalshëm dhe ishte ai lloj futbolli. Në kohën e Maradonës ishte tjetër futboll. Pra, është e vështirë, por ajo që duhet të them, është kjo që në këtë botëror u vure një rritje, një hop cilësor. Një hop cilësor. Pasi hopsisor, sidomos për ekipet po flasun të nivelit mesatar. Shikoni me kujdes, pak ndeshje janë fituar me rezultat thellë dhe me rezultat thellë u fitua madje pati që një gjë e zakonshme me Gjermania, me Brazilin, por ekipe si Algjeria, apo ekipe tjera të cilat panë ose Costa Rica, panë eksperiencë treguan që futbolli sot dhe ky është mendoj përfundimi kryesor që mund të arrijmë, tregoj që futbolli sot nuk ka diferenca të mëdha. Shkon Shqipëria barazon me Francën, shkon Shqipëria rreth Portugalin, a imagjinoje deri dje një gjë të tillë absolutisht jo. Ne thoshim inshallah nuk u mbas me rezultat thellë. Dhe un mbaj mend dikur Biles lavdëronin portierin Albani që në Angli, nuk e di sa Angli janë 5 gola, Barcelona zgapo apo jo. Jo, në Angli me ekipin kontar. Ishte portieri më i ri që luante atë. Dhe 17 vjeç dhe e kishim përnder që Angli vetëm 5 gola, kupton se çfarë ndryshimi ka. Pra, futbotrorit dhe pas botrorit po tregojnë që edhe ekipet ashtu quara të vogla ose të mesme tashmë kanë rritur standardin dhe sot nuk mund ta bësh llogarinë që përpara mbi rezultatet e ndeshjeve. Nuk është se bën diferencën në emrat e mëdhenj, le të themë. Është ide, domethënë që duhet tash Por askush nuk mund ta mohoj që Gjermania nuk e meritonte. E meritonte në mënyrë absolute sepse
Fitoria me Brasilin, në të vërtetë dha edhe Kupën e Botës. Fitoria me Brasilin, unë personalisht jam një Brazili... personalisht jam një adhurues i Mesit, jam një adhurues i Mesit, dhe është për mendimin tim është yll botror, por si ekip Gjermania ishte më lart dhe mendoj që në mënyrë absolute e meritoi fitoren kampionat. Pa diskutim. Atëherë meqense ky është emisioni i fundit për këtë vit, le ta mbyllim me një urim, Leonida. Po uroj të gjithë sporteve në Shqipëri, meqense jemi mbledhur për sportin, sepse kam edhe një urim për të gjithë shqiptarët, pastaj për një vit të suksesshëm në të gjitha familjet e çdo shqiptari në mbar botën ku jeton dhe punon, por edhe për sportin të kemi suksesshme të mëtejshme për gjatë vitit 2015 dhe të konkretizojmë ato objektiva që sport apo disiplinat të ndryshme në sport të tjenë të mundshme të jarrim, po të paktën ajo që do të ngrohte të gjithë shqiptarët ishte pjesëmarrja në kampionatin Europian të Francës 2016. Lambi, urimi juaj? Atëherë unë do bëj një urim të thjeshtë, unë do uroj për më shumë suksese për sportin dorsak, do uroj sidomos për darësit një vit sa më të mirë, sepse janë ato që e mbështesin sportin, dhe naturisht do të uroj dhe falenderoj ato që kontribuojnë për sportin dhe do të uroj që edhe të tjerë që s'kan kontribuar të kontribuojnë sepse sporti është nga gjërat e pakta të mira që ka kjo jetë. Një sporti është gjithçka për mendimin tim. Atëherë këtu jemi në fund të këtij emisioni me urimin e kolegëve të mi dhe urimin tim gëzuar vitin e ri 2015 për të gjithë shqiptarët, mbyllim këtu këtë emision. Lambi të falenderoj, të uroj ty vit të mbar, Leonida të falenderoj, një vit i mbar. Faleminderit edhe juve Monato. Të nderuar miq, ishte emisioni i fundit për këtë vit. Bashkë do të takohemi në ditët e para të janarit, deri atëherë miropafshim.